Thot, hoqme se një njeri vdes pa namaz, është në xhehenem për gjithmonë, apo për një kohë e pastaj del. I dje pak interesant. Wa alaikum salam wa barakatuh. Unë do të kisha parashtet edhe një pyetje tjetër, se një njeri që jeton mesin e muslimanve, edhe ka vdek pa namaz, a kemi na përgjegjësi pse ai ka vdek pa namaz? Që përgjegjësia definitivisht është shumë e madhe, e para është e jonë o xhallarve. Në rast të parë, po thamë që është përgjegjësia më e madhe e jonë o xhallarve, që na me leju në mesin tonë, në mesin ku gjithë jemi musliman, besimtar, me ndryjet një vlaj joni pa namaz. Me të vërtet, lusa dhona duhet që të na falë, të na përgjegjëson, të na bënë më aktiv në stilin islam. Na vlezër atë që duhet me e promovu si vlerë, dhe atë që këtë gjumë kam përgadit si temë në hutbën e gjumës është si të knaqemi me ibadet. Na vlezër, nuk duhet njerëzit me një thirë namaz duke i trishtu se duke i djega Allah azzurrin me xhenem. Kjo është pasoj. Por na duhet me një këndë vështrim tjetër njerëzit me një thirë me falë namaz. Duke i bindë se sa knaqësie madhe është me falë namaz. Njerëzit nuk e dinë, vëllezër. Nuk e dinë se sa knaqësie madhe është për një besimtar që Allah ja mundëson mbrenda ditës, ditën ta plotëson, ta mbaron me jaci edhe në fund thot Esselamu Aleikum wa Rahmetullah. E kryin ka në majtë. Dhe në jetë fund ditës dhe natës së vetë me selam duke e kryin namazin. Nuk mundet këtë lumëturi, as kush më arrin për pas ai qëli i cili ka provu dhe thot ta falë namazin. Sa i takon dhe thot një besimtarit i cili kur si ka bërë sejtë Allah ta zëvgja, apo më mirë thonë, sa i takon një njeriut i cili kur si ka bërë sejtë Allah ta zëvgja, asë njerë s'ka ra me balën e ti në sejtë, kur ama, asë një gjumon se ka falë, asë një namaz s'ka shku kur, asë gjuhit s'ka prej namazet, dhe thot, aje asë gjuhit s'ka të boj me namazet, aje asë gjuhit s'ka të boj me islamin, me mundur me ti themi se ka ndru jetë një njeri, a mi thonë që ka ndru jetë një musliman, nuk mundemi. Më vjen këtë që e thamë këtë, por kjo nuk është mendimi jem, është mendimi djetarve, sahabët radhiyallahu anhum kanë thonë, el ahdu e sara, femen tëra këha, fekat këfar. Kështu dhëtë Muhammedin s.a.s. falni, se ta sahabët, kështu dhëtë Muhammedin s.a.s. dalinimi mes neve dhe jo besimtarë vash namazën. Aji që dhe i kalon krecish namazën, dhe të kadol për fejës. Aji kadol krejt për fejës. E Zotin a falë në përmisoft, e në bafë më të ndërgjët shumë, që dhe të njerëzit të thrasën më shumë në fej, në din, tua të regojmë sekretet e knasisë namazit dhe që njerëzit dhe sot me knasi të vrapojnë pas faljes e namazit. Wallahu a'lam.